pari mirë se ju gjetëm. Besoj e dini që Elbasani është qytet që unë kam shumë për zemër, se kam lindur këtu, edhe është akoma më shumë kënaqësi që sot kam 5 gjimnazet Elbasanit që i kemi këtu prezent sot, edhe shpresoj që të arrini më së miri për të nxjerrë edhe problematikat tuaja dhe për të diskutuar sa më mirë sfidat dhe çështjet që ju shqetësojnë. Unë e di që sot mund të kishte kaluar mbas ditën tuaj në një mënyrë tjetër, po ne vlerësojmë shumë që jeni këtu edhe që keni mundësinë të ndani me ne çdo gjë që ju mendoni që është e rëndësishme. Ne jemi mbledhur për të diskutuar për strategjinë kombëtare të rinisë të viteve 2022-2029 dhe patjetër që këtë tjetër mund të pyesni më mirë për strategjinë e rinisë se sa vetë ju, duke qenë se kjo është strategjia juaj. Si që kam shpjeguar, kjo është metoda e akuariumit të peshkut, që do të thotë që ju do t'ja merrni radhën njëri tjetrit sa po të mbarojnë treshja e parë që flet, se cili prej jush do mund të ngrihet edhe t'i marri fjalën shokut për të vijuar më tej bisedën. Sot nuk jemi këtu për t'ju përgjigjur pyetjeve dhe nuk jemi këtu për të bërë ndoshta diskutim. Qëllimi i këtij takimi është që ju të flisni, ne t'ju dëgjojmë dhe të mbajmë shënime mbi sfidat dhe problematikat tuaja. Sot kam edhe fatin e madh që në këto takime ky soçmi është i 11-ti, pra kemi realizuar edhe 10 takime të tjera. Më është bashkuar gjithashtu edhe kryeministri që kishte dëshirë të dëgjonte problematikat tuaja dhe nga ana tjetër më është bashkuar edhe ministri i arsimit, e cila duke qenë se një pjesë e madhe e problematikave që ju ngrihen lidhen me fushën e arsimit, kishte shumë dëshirë që të bashkohesh sot edhe të na dëgjonte në vijim për çfarë do të diskutojmë ne së bashku. Kështu që unë do t'ja kaloj shkurtimisht fjalën ministres Kushi që t'ju përshëndesi dhe më tej do ta keni ju komplet skenën për të vijuar dhe për të folur për çdo gjë që ju mendoni që është e rëndësishme dhe për çdo prioritet që ju keni. I nderuar kryeministër, e dashur bora, të dashur nxënës, të rinj e të reja. Pjesa më e bukur e punës time të përditshme është kur takoj nxënës, mësues, student, pedagog, por sot ka më shumë arsye që ta vlerësoj këtë takim. Sepse pikërisht në këtë shkollë, 30 vjet më parë un kam qenë nxënëse gjimnaziste. Sot vajza ime mëson në klasën e 11, po në këtë shkollë. Dhe përveç kësaj, çdo ditë në mëngjes kur zgjohem, hap dritaren, shoh pikërisht këtë terren sportiv sepse banoj pikërisht këtu te ky pallati që bie mbi oborrin e shkollës. Dhe jam kaq krenare sot që kur hap dritaren dhe shoh këtë terren sportiv të rindërtuar, sepse ju ndoshta nuk do ta besoni, po deri para pak vitesh këtu nuk ishte vend dorë dhe ishte njësoj siç e kisha lënë un para 30 vitesh. Ndërsa sot mua më vjen shumë mirë që ky terren i ri sportiv ju shërben jo vetëm ju, nxënësve të kësaj shkolle, por edhe gjithë komunitetit, sepse sot gjimnazi Daskal Todri është shkollë qendër komunitare. Mua më vjen shumë mirë, i kam parë, i kam ndjekur të gjitha takimet, në fakt që Bora dhe kryeministri kanë zhvilluar në qytetet ndryshme të vendit në kuadër të hartimit të strategjisë kombëtare për rinin. Dhe kjo qasje e re për të filluar pikërisht nga identifikimi i problematikave, vërtet që është shumë efikase, sepse tradicionalisht jemi mësuar që institucionet apo ekspertët hartojnë fillimisht një draft të një strategjie dhe pastaj e hedhin për konsultim publik në grupet e interesit. Ndërsa kështu, vërtet që më duket shumë me vlerë që ta fillojmë pikërisht nga identifikimi i problemeve kryesore, shqetësimeve që kanë sot të rinjtë. Dhe më pas bazuar në këto shqetësime të hartohet drafti që më pas do të konsultohet e kështu me radhë. Dhe me që ishim tek terrenet sportive, në fakt duat ju them që ne vitet e fundit i kemi dhënë një vëmendje shumë më të shtuar, pikërisht edukimit fizik në shkolla, kemi shtuar numrin e orëve të edukimit fizik, kemi rindërtuar më shumë terrene sportive, por me mandatin e riqeverisës, akoma më shumë do të ashtojmë vëmendjen për klasat sportive, për orët e edukimit fizik, për terrenet, për investimet në infrastruktur, për kampionatet që do të organizojmë edhe në bazë shkolle, edhe në bazë qyteti, po pse jo edhe në nivel kombëtar, ashtu sikur se do të kemi edhe një program për artin dhe për zejet, që së bashku me Borën, ne do të ndjekim këtë në të gjitha shkollat, në të gjitha bashkitë e vendit. Pikrisht për të nxitur tek nxënësit vlerat që lidhen me traditat dhe me komunitetin, për të nxitur krijimtarin, për të nxitur zejet e ndryshme, bashkpunimin dhe projektet me komunitetin, me prindrit, me bizneset e ndryshme e kështu me radhë.
Kam dëgjuar shumë nga shqetësimet që ju keni ngritur dhe që bashkëmoshatarët tuaj në qytetet e ndryshme kanë ngritur dhe ne gjithashtu i kemi pjesë të strategjisë sonë kombëtare për arsimin. Por sot unë nuk po zgjatem më shumë, sepse fjala është për ju, do t'i shënojmë me shumë vëmendje të gjitha dhe do të kemi mundësi që të bashkëbisedojmë. Faleminderit. Jepini, radha juaj. Përshëndetje, unë jam Fiorella Alla, nxënëse e gjimnazit Ahmed Akli. Së pari, doja t'ju falenderoja për mundësinë e dhënë dhe që jeni këtu para nesh për të dëgjuar mendimet dhe problemet tona. Një ndër probleme që hasin të rinë ditët e sotme është edhe këshillimi për karrierë. Do doja që të hapeshin qendra me përfaqësues efikas për të na dhënë mendimin në maturantëve për të bërë zgjedhjet e duhura në fund të vitit shkollor, sepse kemi vënë re që të gjithë maturantët demoralizohen nga zgjedhjet që bëhen në fund të vitit të tretë për zgjedhjen e universiteteve, duke mos pasur këta mentor këshillues. Prandaj krijimi i këtyre qendrave do të bënte të mundur përgjigjen e të gjithave pyetjeve që na bëjnë të stepemi. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Selina Roseni, nxënëse e gjimnazit Daskal Todri, dhe një nga problematikat që unë dhe kam dashur gjithmonë që ta ngrej, është për pjesën e vlerësimit të punës së mësuesisë. Unë personalisht jam një nxënëse që dashuroj shumë letërsinë dhe ka qenë një ëndër e imja që të jem një mësues letërsie, por fakti që kjo degë thjesht nuk respektohet dhe nuk mund të themi nuk vlerësohet në mënyrën e duhur, më bën gjithmonë që të stepem dhe jam shumë demoralizuar për faktin që unë nuk do të vazhdoj dot të degë për arsye se nuk vlerësohet dhe nuk respektohet, dhe do doja që jo vetëm dega mësuesis, po dhe shumë dek të tjera të ke një vlerësim akoma më të madh për punën që ato bëjnë, si dhe për mbingarkesën që ato kanë. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Igli Arapi dhe duke marrë parasysh të dy vajzat, për qëllimin e karrierës bëm pjesë për na vënë neve në dieni pse çfarë mund të mzihemi mbas gjimnazit e tjerë e tjerë. Dhe një nga këto është programimi që unë personalisht kam zgjedhur për të vazhduar pjesën tjetër të universitetit. Kjo gjë nuk merret fare seriozisht për më tepër sepse informatika është një lëndë që nuk e përfshin, është tepër e gjerë dhe nuk e përfshin sidomos pjesën e programimit. Mendoj se duhet krijohen module të paktën për programimin që të na lehtësojë më shumë këtë degë. Unë flas për vetë. Dhe gjithëra ishte që për kampionatet e basketbolit kryesisht, sepse unë jam basketbolist, dhe post edhe sportet e tjera. Është ideja që si vjet që Covid dhe neve nuk patëm mundësi ta zhvillonim dhe, por që këtë vit mendoj se do jetë një, sidomos dhe me ndërtimin e kësaj obore, dhe ishte shumë ideja e bukur që ne të zhvillonim një kampionat basketbolit dhe tjera. Hop, një, tre. Përshëndetje, unë që e më Rovena Qekrezi, vim nga shkolla Daskal Todri, jam në klasën e 12, pra e maturante. Aktualisht kam dy çështje për të shtruar në fakt. E para është tepër urgjente, do thoja. Duke qenë se jam maturante, e rëndësishme për mua, apo besoj dhe për gjithë maturantët e tjera, është VKM-ja. VKM-ja është përqindja që del në fund fare nga performanca e 3 viteve shkollore. Mirë po, duke diskutuar me profesor, pedagog e tjera e tjera, kemi arritur në përfundimin që VKM-ja nuk është dhe aq e sakt. Pse? Nuk është e sakt për shkak se jepet një rëndësi tepër të madhe provimeve përfundimtare, pra 4 provimeve, dhe nuk i jepet shumë rëndësi performancës 3 vjeçare të studentëve ose të maturantëve ose sidon. Pra, për shkakun që se do marrë mjekësinë, jepet një përqindje më të madhe këtyre 4 provimeve, ndërkohë gjithaj mund 3 vjeçar blihet më njan. Pra kjo është çështja e parë që unë do ta thoja. Ndërkohë çështja e dytë është për një afat më të gjatë në fakt dhe bëhet fjalë për qëndrimin tim si maturante. Gjithmonë më vjen në mendje pyetja të qëndroj në Shqipëri apo mos qëndroj në Shqipëri. Dhe normalisht si pasojë shumë faktorëve, disa janë negativ, disa janë pozitiv dhe kam shumë idera. Mirë po,
e sigurt që për post dëshirës nga një krah, unë do doja që ndroja në Shqipëri nëse do kisha një nesër pas nesër, do më sigurohej në profesionin që do marrë ose që do zjedh, do më sigurohej një konkurrencë ndershme, pra meritokracia e para, do më sigurohej një rritje profesionale, që ka është te për rëndësishme, dhe normalisht mbështetje gjatë gjithë këtij rrugëtimi, jo vetëm monetar, por edhe mbështetje emocionale dhe shpirtërore. Faleminderit. Përshëndetje, unë quajmë Casey Hyseni, maturante e gjimnazit Konstantin Krisoforidhi, Elbasan. Si që tha dhe vajza për para, ajo që unë doja të cekja më tepër është pjesa e logaritjes së mesatarës pas përfundimit të gjimnazit. Duke marë parasysh dhe notën përfundimtare dhe notën e provimeve të maturës, mendoj se shumë zënës kanë probleme përsa i përket drejtimit universitet. Marë shembull dhe degën e mjekësisë, e cila është shumë e kërkuar, duhet të thënë se është një degë që ka shumë përgjegjësi dhe duhet bërë mend mirë përpara se ta marrim në konsiderat. Duhet të flas dhe për një eksperiencë personale, shtyrë dhe nga familja dhe nga dëshira ime shumë vjeçare për të vazhduar degën e mjekësisë, e shoh paksa të pamundur me anë të përllogaritjes së mesatares që unë këtë degë ta fitoj me anë të konkurrencës, siç është bërë deri tani. Ajo që unë do të propozoja, jo vetëm për degën e mjekësisë, por për çfarëdo lloj dege tjetër, do të ishte që universitetet të jepnin një provim pranimi. Pra, përveç mesatares që llogaritet, siç është dhe në degën e arkitekturës që jepet një provim pranimi, besoj se do të ishte mjaft efikase për të bërë të mundur dhe përqendrimin e nxënësve vetëm në degën ku ato duan të interesohen. Nëse unë në gjimnazin ku kam studiuar, më ka penalizuar gjua dhe letërsia, në universitetin ku unë dua të vazhdoj, pra për mjekësi, duke dhënë dhe duke u fokusuar vetëm tek një urit që mua do të më hyjë në punë, besoj se provimi i pranimit do të ishte një mënyrë efikase për të parandaluar dhe gjithë kaosin që realizohet. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Fadiona Kira, nxënëse e gjimnazit Ahmed Dakli, viti 12. Si fillim, ju urojmë mirëseardhjen dhe shpresoj që t'i kemi pritur sa më mirë, dhe jemi shumë të lumtur që kemi mundësi të ndajmë këto problematika me ju. Në fakt, para se të vija këtu, nga që jemi vetëm dy veta që përfaqësojmë gjimnazin tonë, të gjithë shokët po më thonin, fol për infrastrukturën, fol për infrastrukturën, sepse shumë e rëndësishme dhe sigurisht që do ta cek, por që përveç infrastrukturës që na motivon shumë dhe na jep një ndihmë shumë të madhe për të mësuar në vijim, unë do të përmendja mos unifikimin e teksteve shkollore. Duke qenë tekstet të unifikuara dhe duke vënë re që secili tekst dhe secili botim përmban një paraqitje të ndryshme të tematikave, kjo na penalizon deri diku në provimet finale. Sepse në qovë se do të kemi tekste që të gjitha tematika dhe botimet janë të njëta, ne do të kishëm shumë të letë për të mësuar. Po zë një rast konkret, për shumë në lëndën e letërsis, një botim e trajton ndryshë një temë se një tjetër, pra ndaj përgjigjet që janë shumë subjektive neve nga të nëngatërojnë edhe në provimet e maturës. Faleminderit. Ku e kemi treshën e radhës? Mos harroni rregullat. Po pra, në fakt, nuk e di nëse e keni harruar, po ne filluam të diskutonim që edhe mund të ngriheni në momentin që dikush për ju shmbaron, që do thotë nuk keni pse prisni që të mbaroj treshja parë për para se të ngriheni. Edhe me qënë se ja ndërprova fjallën, t'ju them edhe fjallin tjetër, mos harroni lojën që kemi në fund të gjithë bisedës tonë, kështu që ato fletushkat që keni për para, plëcojni për kategoritë sot dhe nesër, sepse në fund do t'i ngjisim të tabelat që keni aty majtas. Okej? Okay? Atëherë përshëndetje të gjithëve, unë quhem Enja Hoxha, jam në vitin e 3 dhe vi nga gjimnazi Mahir Domi, dhe faktikisht doja të ndalesha në dy çështje shumë shkurtimisht. E para, siç e përmendi dhe parafolsja, Fadiona, dëshiroj të prek pak infrastrukturën, sepse duke u nisur dhe nga shumë gjimnazet të tjera, mendoj si infrastruktura është një çështje shumë rëndësishme që ne nxënësve na motivojnë nisur nga laboratorët e ndryshme, pajisjen e tyre me mjetet e duhura. E para dhe e dyta, cila sigurisht lidhet dhe me laboratorë gjithashtu, është futja e moduleve të ndryshme, siç u përmend edhe pak më parë te pjesa e programimit, më duket futja e moduleve të ndryshme të praktikës, ashtu siç bëhen edhe në shkollat profesionale, përse jo mos tjente në gjimnazet e përgjithshme, sigurisht në planin vjetor, pse jo mos të përfshihen dhe të bëhen në primjet bashkëpunimeve, ndoshta me biznese, ndoshta me OJF të ndryshme, ashtu siç mund të planifikohet. Faleminderit.
Përshëndetje, unë jam Jona Tazati, jam në klasën e 12 në gjimnazin Daskal Todri. Atëherë, çështja e parë që unë dua të diskutoj është një çështje që mund të më shbër pak tabu, por që unë dua ta them. Ndoshta gjimnazi është pak vonë, po unë do doja që të përfshinim lëndën e edukatës seksuale në klasat pak më të hershme, duke filluar që nga klasat e para të nëndvjeçares, pra 6-7 edhe më vonë, por duke qenë se po flasim për vete, të paktën të niset nga gjimnaziste, sepse është shumë e nevojshme të informohemi, sepse është një burim i shumë gjërave të tmeshme që mund të ndodhin dhe e shoh në përgjithësi që jemi shumë të painformuar për këto temë, për shkak për këto tema, për shkak të mentalitetit që nuk është tërësisht faji jon apo i juaj, nuk jam këtu për të vëngishtin. E dyta është diçka që e tha shoqja ime përpara pak momentesh, për qëndruar këtu dhe për t'ikur jashtë. Unë personalisht kam babin tim jashtë dhe kam rrugën gjysëm gati për t'ikur. Pra logjika më thotë të iki, po ama unë nuk dua t'iki, dua t'ri këtu dhe unë dua të gjej një arsye, më thënë, të më jepni një arsye pse të qëndroj këtu. Më thënë, kjo ishte, faleminderit. Përshëndetje, unë quhem Luiz Ylena dhe jam maturant i gjimnazit Konstantin Kristoforidhi. Si fillim ju urojmë mirë se ardhjen dhe faleminderit që keni ardhur këtu për të dëgjuar kërkesat dhe problematikat që neve aktualisht na shqetësojnë. Problematika e parë që unë do të parashtroja ishte lidhet me nxënësit e zonave rurale. Këta nxënës, për mos thënë të gjithë, shumica e tyre kanë pamundësi për ndjekur mësimin në gjimnazet publike që ata dëshirojnë. Kjo lidhet me një sër faktorës, si që janë infrastruktura e vështirë dhe terreni në cilin ato jetojnë dhe kushtet e vështira ekonomike të tyre. Dhe do të kërkoja nga ju hartimin e strategjive dhe politikave të qarta për këtë nxënës, duke ulur çmimin e urbaneve dhe duke i siguruar këtyre nxënësve transportin e tyre. Kjo sepse duke u nisur edhe nga statistika dhe rezultatet e vitit kaluar, një nxënëse që doli me një rezultat shumë të mirë në provimet e maturës shtetërore vinte nga një zonë rurale e Tiranës. Problematika e dytë është mungesa e internetit në këtë zonë, duke qenë kjo lidhet me terrenin e tyre të vështirë dhe do të kërkoja nga ju që ata të pajisëshin me internet për ndjekur mësimin online, siç kemi qenë këto dy vite për shkak të pandemisë COVID-19. Dhe treta, ëndra ime është për të vazhduar fakultetin e mjekësisë, veçanërisht kardiologjinë. Vllai im jeton në Gjermani dhe jam si çdo maturant, besoj, jam në mendje për të vazhduar universitetin këtu apo jashtë. Dhe do të kërkoja nga ju, si se thate para folse, një arsye për të qëndruar këtu, ndoshta hartimin e politikave të qarta dhe mundësive për të qëndruar këtu. Faleminderit. Ndërkohë që pres tre shën e arshme, unë fakt do të bëj një ndërhyrje të shkurtër edhe për Jonën edhe për Luisin, për t'i përmëndur që në fakt arsyeja pse edhe unë edhe Ministra Kushi edhe Kryeministri jemi këtu, është sepse dua të ndëgjojmë nga juve se kush janë çështjet dhe sfidat që ju bëjnë juve që dëshironi të largoheni nga Shqipëria dhe se si mund t'i adresojmë ne këto problematika. Kështu që kjo është për vazhdimin e komenteve që dëgjojmë nga juve. Na i thoni edhe problematikat që ne duhet të adresojmë dhe çfarë ju bën juve të ndryshojmë mendjen. Përshëndetje, quhem Kledian Meta, edhe një problematikë që duhet të shtroja është pjesa e këndeve sportive. Kemi për shembull kemi sportistë pranishëm dhe këtu dhe ato janë më të vetëdijshëm, domethënë për faktin që nuk ka kënde sportive që të kryejnë aktivitete. Dhe kemi për shembull në Elbasan kemi sportin e vjetër, po aty kemi vetëm fusha futbolli dhe janë dy fusha basketbolli, po nuk janë përdorin, nuk mund të përdoren për shkak se edhe koshët dhe vendosja e këndeve sportive do ishte për shembull një ndihmë shtesë e sportistëve, unë vetëm nuk jam sportist, por e sportistëve që të zhvillojnë aftësitë e tyre jashtë kurseve private që ofrohen në vende të ndryshme në qytetin tonë. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Casey Doçi, maturante e shkollës Daskal Todri. Fillimisht pa dashur të përsërisë edhe para forcës të mi, dua të ngrej edhe unë pikërisht problematikën e infrastrukturës së shkollës.
Shkurtimisht, si që janë ngroja izolimit të racës për të parandaluar lagështin, shkallët e emergjencës, duke pasur parasysh që dhe shkallët brënda në shkollën tonë janë tepër të ngushta, dhe në qëse do të kishim raste tërmeti apo zjari, nuk do ndjeshim fare të sigurt për dalë nga shkolla. Pjesa tjetër, mendoj që duhet të jepet më shumë rëndësi aktiviteteve kulturore dhe artistike, përveç atyre sportive. Mund t'ju tregoj konkretisht që ne këtu në Elbasan kemi pasur një kinema dhe mësuesit tanë na tregonin që pas orareve të shkollës ata mblidheshin gjithë bashkë dhe shkonin te kinemaja për të parë një film apo për të kaluar ato momente të bukura së bashku. Kjo nuk ndodh më në këtë vite dhe nëse do duam të shkonim në kinema, rasti konkret, do duhet të shkonim deri në Tiranë tek Tegu ose të paktën tek Rozafa, po nuk besoj se ka një gamë të gjerë filmash atje për të përshtatur gjithë moshave. Dhe pika tjetër, kemi dëgjuar se së fundmi, ose së afërmi këtu do ndërtohet dhe një pallat tjetër, afër shkollës tonë, dhe mendoj që terrenet e shkollave duhet të kufizohen nga më tepër hapësira të gjelbërta dhe jo kaq shumë ndërtesa dhe pallate se ç'na rrethojnë ne. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Fatmir Latifi, jam zënën si gjimnazit Luiz Gurakuqi. Kam vënë re që degët dhe shkencore janë më të favorizuar në krahasim me degët shoqërore në tregun e punës. Unë vetë dëshiroj shumë të vazhdoj juridikun edhe për avokati, por gjithmonë kur më pyesin, sepse tani vjen dhe periudha universitetit, mbas një viti, them për juridik, do vazhdoj për juridik, por të gjithë më thonë, jo, nuk ka punë dhe demoralizojnë shumë. Sepse mendoj do ta mbaroj universitetin, do marr një diplom, por në fund çfarë do bëjmë me këtë diplom? Mendoj se çdo institucion, qoftë ligjor, administrativ ose arsimor, si për shembull shkollat, ka nevojë për një, nuk po them për avokat, por paktën për një jurist. Kështu që mendoj se kjo mund të aplikohet. Pjesa tjetër, mendoj se duhet të aplikohet edhe rritja e bursave, sepse kjo i motivon shumë nxënësit që duan të vazhdojnë dhe të arsimohen në universitete cilësore. Jo të gjithë kanë këtë mundësi dhe mendoj se edhe kjo është e rëndësishme. Faleminderit. Përshëndetje, unë quam Marsila Bello, një ndër nxënësit përfaqësuese të shkollës Luiz Gurakuqi, dhe të doja që shqetësimin tim kryesor ta lidhja me informimin mbi kuotat e vendeve të punës, pra jo mbi kuotat për pranimin në universitet, por për vendet e punës. Për shembull, nëse unë zgjedh që të vazhdoj inxhinierin, sa kërkesa ka Shqipëria jon për inxhinier apo për një X profil pune të caktuar. Në këtë mënyrë unë kërkoj pra apo sugjeroj në një farë mënyre që të krijojmë një informim ose një planifikim më të detajuar në mënyrë që dhe ne studentët e artësëm të jemi më të informuar dhe të ndërthurim dhe pjesën e pasionit në lidhur me punën që do të zgjedhim. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Arisa Halili nga shkolla Konstantin Kristoforidi, jam maturante. Do doja të jepja një sugjerim me mënyrën e vlerësimit të nxënësve. Është shumë të gjitha shkollat vlerësojnë vetëm me nota, pa marrë parasysh sjelljen e nxënësve, është vetëm një rrjeshta të shkurtër që tregojnë karakteristika. Por unë besoj se nuk duhet vlerësojnë vetëm në bazë të notave një nxënës. Dhe nëse një nxënës është pjesëmarrës, aktiv, vullnetar, këto duhet të pasqyruara në mënyrë si pikë ose thjesht në një mënyrë që universiteti ti marrë parasysh dhe pjesëmarrjen dhe vullnetarizmin. Në këtë mënyrë do të nxisim dhe vullnetarizmin. Është një mënyrë shumë e mirë për ta nxitur. Një tjetër çështje është për nxënësit që kanë talente, jo vetëm artistike, sportive, por edhe në fusha shkencore, nuk janë të motivuar. Jam dakord që ka olimpiada shtetërore, ama këto olimpiada nuk kanë asnjë plan orientues para prak, dhe një nxënës nuk ka se si të vjetë pjesëmarrës në momentin që nuk kam motivim. Kjo është një arsye pse shumica besoj duan të largohen, i mungon motivimi, sepse që në klasat më të hershme, nëse ti nuk e motivon, një certifikat nuk është motivim sipas meje. Duhet të ketë diçka më tepër. Faleminderit.
Përshëndetje, jam Aqil Budani, maturant i shkollës Luiz Gurakuqi. Personalisht mendoj që bursat ose kartat e studentit janë primare për mbarvajtjen dhe ecjen e mësimit, po pak më shumë kartat e studentit, sepse në Shqipëri nuk janë të cekura fare. Para një ose dy vjetësh, Bashkia Tirana mori një iniciativë për të krijuar kartat e studentit, por që u la pezull. Personalisht mendoj që karta studentit duhet të fute më një herë në përdorim, sepse ndihmojnë shumë nxënësit ose studentët që vijnë nga shkollat rurale apo nga rrethet rurale që shkojnë në Tiranë. Nuk mendoj që është e rëndësishme futja e skontës për kinemat apo për gjëra që janë totalisht pa rëndësishme. Mendoj që për karta studentit duhet të ketë më shumë kosto në urban, ushime, qofse edhe në qerat e shtëpive, për të ndihmuar sa pak studentët që vijnë nga zonat rurale dhe nuk kanë mundësi financiare për të bërë një jetë të pak të normale. Faleminderit. Përshëndetje, jam Alir Kërshari, maturant i Kostadin Kristoforidhit. Disha diskutoja diçka në lidhje me maratonën rinore, ose më saktë mungesën e saj, sepse gjatë 20 viteve ajo ishte zhvilluar, por ka rreth 3 vjet, mbas edhe më shumë që nuk zhvillohet dhe nuk është dhënë asnjë lajm mbi rifillimin e saj. Për mendimin tim, maratona rinore është një aktivitet shumë i cili do ngeli si kujtim. Mu vetëm ka thënë shumë herë mamaja që e kujton me shumë ëmbëlsi periudhën e maratonës rinore, përgatitjet, shfaqjet, rivalitetin me shkollat, brohoritjet. Thjesht besoj se është diçka për stimulim artistik. Gjithashtu bashkë me artet, në gjimnaz janë gati komplet shmangra, nuk janë përmendura, përveç lirësisë dhe sidomos me shkollë gjimnazi në Nufër, i cili ka nevojshëm së gjimnazi i arteve. Por edhe nënvjeçare nuk besoj se është zhvilluar ashtu siç duhet. Ishte diçka, si të them, është një orientim që çdo person duhet ta marrë mbi artet, por që nuk jepet ashtu siç duhet. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Klea Elesi, maturante e shkollës Kostandin Kristoforidhi. Problematika që doja të ndaja me ju ka të bëjë me mungesën e laboratorëve në shkolla. Më konkretisht, në shkollën tonë është i pranishëm një laborator kimie, i cili thuaj se është jo funksional, gjithashtu edhe laborator informatikës, është i pajisur me kompjutera, me një smartboard, por mësimi nuk zhvillohet në të, sepse jo të gjithë kompjuterat janë funksional dhe nuk ofron kushte për të gjithë nxënësit e shkollës. Dhe doja të thoja që kjo mënyrë praktike e zhvillimit të mësimit do të ishte më e favorshme për të gjithë ne. Duke qenë se në ato 90 minuta mësim, truri jonë është i vëmendshëm i përqendruar vetëm 60 minuta prej tyre. Dhe duke u ndërthurur me anën praktike të zhvillimit të mësimit, do të ishte më e thjeshtë për të gjithë ne, jo në një mënyrë robotike dhe mekanike të mësuarit. Faleminderit. Atëherë ta prapun, dhe një shqetësim tjetër që unë, jo vetëm unë po xhova bashkëmoshatari imi ka, janë provimet e maturës. Atëherë siç e dimë ne duhet kemi një përgatitje shumë të madhe për këto provime, por ajo që neve na shqetëson shumë janë tekstet shkollore. Ajo që përmban tekstin shkollor, mund të them që thuajse sidomos në matematikë, nuk përmendet fare në provimet e maturës dhe marr shembull nga provimet e vjetshme që u bë, si thua, një formë proteste, sepse normalisht ato provime janë vara të ardhmja jon. Dhe në momentin që ne në shkollë nuk mësohet ose nuk ka një tekst që të bazohet për atë lloj provimi, atëherë ne nuk kemi përgatitjen e duhur. Sado që zysha të gjitha mësuesit përgatisin, japin mësime shtesë, janë gjëra të cilat nuk do të sado na hyjnë në punë. Mendoj që një ndryshim në tekstet shkollore, si në letërsi, në gjuhë, matematikë dhe në lëndët me zgjedhje, mendoj që do na ndihmonte goxha. Dhe doja t'i përgjigjesha një çik pyetjes që bëri Bora Shpar, atëherë na thoni ju pse duhet të rrim këtu. Atëherë unë mendoj arsyeja pse shumë të rinj lëvizin është pjesa sepse jeta është bërë shumë monotone. Dua të them që ka mungesë aktivitetesh, mungesë kushtes, si duke filluar që nga shkollat, në momentin që mungon një këshillim karriere, fëmia ka stresi që universiteti është stres më vete. Aktivitete për të rinj që normalisht të rinjtë e ardhmja, dhe nëse ne nuk kemi një motivin siç e përmendi dhe vajza më shpar, atëherë ne
nuk na bën që të rrim, ne bën që të lëvizim. Dhe unë personalisht jam e vetmja një nga të rinj që mendoj që jeta këtu bëhet, nëse ka një motivim, kanë rreth parë mbështetje, sepse ne jemi të rinj dhe nëse nuk kemi një krah, nuk mund të ecim. Gjithashtu, kura e për të ecur përpara. Atëherë doja të cekja edhe diçka tjetër, duke u ndikuar nga shoqja, që përmendi provimet. Doja të sugjeroja që në provimet përfundimtare që ne bëjmë si maturant, duke qenë se shumë nxënës ngelin dhe kalojnë për të bërë provimet në vjeshtë, ndoshta do të ishte më mirë që këtyre nxënës t'i bëjë një pyetje nëse do doni ta bëni provimin me shkrim apo me të folur, sepse jo të gjithë prej nesh janë shumë të aftë shkruajnë dhe të shprehen qartë në letër, ndoshta jemi më të aftë për të folur. Dhe mendoj se do të ishte një mënyrë e mirë për ta, për të kaluar dhe mos u penalizuar. Faleminderit. Përshëndetje, unë quhem Claudio Oga dhe jam nxënës i gjimnazit Vasil Kamami. Unë kam dëshirë që të vazhdoj studimet për shkencat kompjuterike dhe në Universitetin e Elbasanit kjo gjë nuk ofrohet dhe detyrimisht duhet të lëviz në një qytet tjetër për të vazhduar studimet. Por siç dihet ka shpenzime të mëdha duke filluar që të nevojat personale, ushqimore, gjithashtu konviktet nuk mund t'i mbajnë të gjitha studentët për shkak të ndjenjave të mëdha. Dhe do të kërkoja që shteti të na ndihmonte me punësimin gjatë kohës së studimeve dhe të jetë në një punë e cila rroga të jetë mjaftueshme për pjesën e qeras, ushqime, gjithashtu dhe mjetet shkollore. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Teja Baku, maturante në gjimnazin Vaskal Todri. Do doja të përmendja një shprehje që thotë: një inxhinier di gjithçka për një gjë. Një arkitekt di diçka për çdo gjë. Kjo më ka ndihmuar mua që të bëj zgjedhjen time për degën që dua të studioj, arkitekturën. Krahas adhurimit matematikës kam dhe shumë pasione të tjera, siç mund të përmend këtu pikturën, aktrimin, muzikën, kërcimin, edhe sportet. Në një gjimnaz elit si Daskal Todri, i cili synon kryesisht që të nxjerrë nxënës në profilin mjek dhe inxhinier, ana artistike e individëve të tjerë si puna ime është shumë e vështirë për të ushqyer. Unë mendoj që jo vetëm gjimnazi ynë, po dhe gjithë gjimnazet e tjera, edhe qytetet e Elbasanit dhe gjithë Shqipërisë janë pus i talenteve që presin mundësit më të vogla për të dalë në dritë. Te këto mundësi mund përfshim aktivitetet. Shkolla ka nevoj për nxënësit, ka nevoj për një këngëtar, ka nevoj për një aktor, ka nevoj për një kërcimtar që të nxjerrë në dritë një aktivitet, siç mund të marrin në rastin e festave të nëntorit që po afrojnë. Shkolla ka nevojë përsëri për nxënësit për përfaqësim qoftë në rang rrethi edhe në rang kombëtar. Por sa i mbështet shkolla nxënësit? Unë mendoj që ka shumë nevojë. Do doja të jepja një sugjerim që është pajisja me profesionist të fushës që të ndihmojnë nxënësit qoftë në aktrim, në muzikë, në kërcim, në të gjitha profilet e artit. Faleminderit. Përshëndetje, jam Lisan Qelemeni, jam po gjimnaziste në vitin e tretë të shkollës Daskal Todri, ashtu si dhe te ata, lënda që unë kam zjedhur për universitet, është arkitektura. Me zjedhen e kësaj lënde vine dhe zjedhjet e vitit e tretë, një ndër të cilat ka qenë vizatimi teknik, ose ndryshe teknologjia. Shkolla jonë është kujdesur që gjithë të zgjedhje të hapin klasat e tyre, por ndonjëherë kemi të bëjmë me rregullimin ose sistemimin e lëndëve që jepen nga mësues të degëve të përafërta. Dhe një kërkesë që unë do të kisha është se kjo shkollë elit, siç u përmend, për inxhinier të së ardhmes ka nevojë që një degë të tillë, si vizatimi teknik, të jepet nga një profesionist i kësaj dege. Pra njohuri tona të jenë të plota dhe pa mungesa. Dhe me këtë kërkesë normalisht vjen pajisja jo vetëm për shkollën tonë, por dhe për shkollat të tjera, që mësuesit e degëve me zgjedhje të jenë profesionistë kësaj lënde. Shumë faleminderit gjithë, keni qenë super konstruktiv sot në bisedën tuaj, unë do ju lutesh që të plotësonit edhe fletushkat që keni, edhe të keni mundësinë që të ngjisni të tabelat që keni në anën tuaj të majt, edhe ndërkohë do t'ja kaloj fjalën kryeministrit. Kisha përshtypjen, ka dikush tjetër që kishte dëshirë të fliste? Ja. Mirë, shumë faleminderit për
për kontributet tuaja dhe duhet ju them që në fillim që gjithë këtë proces që është ndërmarrë nga Ministria për Rinin dhe për Fëmijët është një proces që mund të duket në pamje të parë ose mund të duket nga larg si një rutinë takimesh, por në fakt është një proces që është shumë ndihmues edhe shumë konstruktiv për ne, sepse ka gjëra të cilat janë shumë të prekshme dhe janë pjesë jetës përditshme dhe vështirësive të jetës përditshme të një komuniteti të caktuar, siç është në këtë rast komuniteti i nxënësve, dhe që i shpëtojnë syrit të atyre që marrin vendime ose të atyre që përgatisin vendimarrjet në nivelin e ekspertëve. Dhe ballafaqimi me drejt për drejt me subjektet e një strategjie apo e një vendimarrje të caktuar ndihmon jashtëzakonisht shumë për të fokusuar në gjëra që përndryshe mund të shpëtojnë nga fokusi i vendimarrjes. Dhe po ju jap një shembull shumë konkret nga këto takime. Ky bora tha është takimi 11, nuk kam marrë pjesë në 11, po kam marrë pjesë në disa. Dhe pa asnjë lidhje me njëri tjetrin nga Shkodra këtu, nga Durrësi në Korçë, ju thoni disa gjëra që janë të njëjtat. Për shembull, tu u përmend këshillimi i karrierës si një shqetësim, si një nevojë, si një kërkesë që vjen si rezultat i faktit që me sa duket këshillimi i karrierës është i dobët si proces, si mekanizëm dhe si shërbim. Në çdo takim e kam dëgjuar këshillimin e karrierës. Këtu u përmend vlerësimi i nxënësve jo vetëm për çfarë thonë apo shkruajnë kur bëjnë provimet lidhur me lëndët, por edhe për vullnetarizmin. Në çdo takim e kam dëgjuar të njëjtën gjë. Këtu përmend çështja e laboratorëve. Në çdo takim e kam dëgjuar të njëjtën gjë dhe më vjen shumë mirë të them që e kemi adresuar që tani me buxhetin e vitit 2022, ku kemi vënë një shumë të posaçme pikërisht për të adresuar këtë problem, sepse është shumë e vërtet që laboratorët e rezultojnë që janë në dispozicion në letër, po edhe në shkollë. Ky është laboratori kimisë, ky është laboratori biologjisë, por në shumë raste faktikisht janë të pajisur në mënyrë shumë modeste. Dhe natyrisht që kur laboratorët janë të pajisur në mënyrë shumë modeste ose kur janë të pajisur keq, atëherë edhe mësimi laborator vetvetiu nuk e ka atë impakt dhe nuk e ka as atë interes që normalisht mund të kishte. Kështu që qysh në fillim të vitit të ardhshëm ne do fillojmë një investim masiv për laboratorët në mënyrë që të jenë të mirë pajisur, por ndërkohë ministria bashkë me njerëzit në ministri kanë filluar punën për përmbajtjen e laboratorëve dhe të mësimit laborator. Në mënyrë që jo thjesht ta pajisim me një numër më të madh gjërash, por gjërat me të cilat laboratorët të pajisen të kenë pjesë në mësimin laborator, jo të rrinë si
si stoli aty edhe të mos mos përdoren me dobin maksimale për ju. Tjetër gjë që e kam dëgjuar kudo është problemi i rasteve që fatkeqësisht janë jo të pakta të mësuesve që japin lënd teknike të rëndësishme që nga deri dhe mësuesit e IT-s këtu u fol për vizatim teknik, po që nuk janë të profilizuar në atë fush, por që janë mësues matematike apo të ndonjë tjetër lënde të shkencave eksakte. Dhe kjo duhet adresuar me urgjencë, siç kemi vendosur një fond të veçantë për të ndryshuar komplet sistemin e dhënies mësimit të informatikës. Se faktikisht klasa informatike në letër dhe në inventarët e shkollave ka pothuajse kudo, por siç e tha një vajzë tu, situata është pothuajse kudo e njëjta. Që mund të ketë kompjuter aty, po një pjesë e kompjuterëve nuk punojnë, një pjesë tjetër janë kompjutera të lodhur, ndërkohë që vetë mësimi është shumë herë më mbrapa se sa ambicia atyre nxënësve që duan të ecin më përpara me informatikën. Dhe faktikisht, duke qënë se ne i kemi vënë një fokus veçantë edukimit me teknologjinë e re, jo vetëm në shkolla, që tash do të fusim një sistem komplet tjetër mësimit informatikës, duke përfituar edhe nga mësimet, një nga mësimet e pandemisë që nuk është e nevojshme të jemi fizikisht në të njëjtën hapësirë për të shkëmbyer dijet tona, dhe pra duke vënë dispozicion të mësimit informatikës përmes një sistemi të qëndrëzuar mësus që janë të nivelit më të lartë në vënd, dhe duke shfrytëzuar kontributin e tyre, që jo vetëm nxënësit, por edhe mësuesit që japin informatikën në klasën e caktuar, të mund të rrisin dijet, kapacitetet dhe performancën e tyre, duke qenë pranishëm në mësime të qëndërzuara që jepen në të njëjtën kohë në disa shkolla në një zonë caktuar. Po kështu, çështjen e arteve, çështjen e sporteve, e jemi dëgjuar kudo, fatmirësisht qysh në programin e qeverisë e kemi vendosur si objektiv që të kemi dy programe kombëtare të reja, një program kombëtar për artet dhe zejet dhe një program kombëtar për sportet. Për këto programe jemi vendosur buxhet dhe do fillojmë hap pas hapi gjithë riorganizimin e sistemit në mënyrë që shkollat të kenë kapacitet për të përgjigjur nevojave, dëshirave dhe kërkesave të nxënësve që duan të zhvillojnë talentin e tyre në një fushë caktuar të artit, por njëkohësisht dhe për t'ju vënë dispozicion mundësi që të rrisin fushën e dijes në zejet caktuara, ku natyrisht hyjnë edhe ajo që thash më parë, mësimi më intensiv dhe më i veçantë për te i mësimin në shkollë të teknologjisë. Pa tjetër që është shumë e vërtet që au tha këtu, që mungesa e një hapsire të mbushur me aktivitete jashtëshkollore ku mund t'jesh një person aktiv apo edhe spektator, pra në rast se ka konkurse, festivale, kampionate, etj.
që përfshin shkollat, në këto përfshihen një pjesë si protagonist, një pjesë tjetër përfshihen si ndjekës tyre dhe është një hapësirë e munguar shumë që ne do përpiqemi me çdo kush që ta mbushim hap pas hapi dhe të krijojmë një sistem komplet të ri të sportit në shkollë edhe të arteve dhe të zejeve në shkollë. Nga njëherë jam i detyruar që të kujtoj disa gjëra, sepse në qofse nuk i kujtojmë disa gjëra, kemi shumë të vështirë pasaj që të kuptojmë pse jemi këtu ku jemi dhe ku mund të shkojmë. Deri për para disa vitesh, edukimi fizik ishte hequr komplet nga shkolla. S'kishte asnjë orë edukimi fizik. Është futur edukimi fizik, janë rritur orët edukimi fizik, por sigurisht që është një edukim fizik që lejo jashtëzakonisht shumë për dëshiruar sot që flasim, dhe njëkohësisht është një nivel bazik i edukimit fizik që nuk vazhdon ose nuk shoqërohet me hapësira për ata që janë më të prirur që të zhvillojnë dhëndit e tyre fizike për mes sportit. Kështu që ky është objektiv dhe edhe për këtë nuk flasim për qa do bëhet në bas disa vitesh, flasim për punën që ka filluar dhe për financimet që janë vënë dispozicion duke filluar që nga viti arshëm. Diçka u tha këtu lidur me mësusin. Vërteta është që ne jemi dhe në shumë rëndësi mësusis. Unë nuk e shof si një fush ku nuk ka perspektiv për kundrazi, pasi kemi rritur shumë kërkesën për nivelin në nxënësve që futen në mësuesi. Më parë, mësuesia ishte lënë si zgjedhje halli, mbasi e zavoroshin të gjitha mundësit e tjera, mbeteshe pa një rrugë dhe shkoje mësues, për të bërë mësues, që është një çudi shumë e madhe, se si më të doptit kishin mundësin që të hynin në shkollet për të bërë mësues, për të mësu të tjera. Sot nuk është më kështu. Së dyti, roli i mësuesit bëhet gjithmonë më i rëndësishëm dhe për hir të vërtetës ka marrë shumë të vëmendje se çka pas më parë. Nuk është më mësuesi një top futbolli që gjuhet sipas shelmave të politikës, të ndryshimeve politike, të partive, kështu me radhë. Mësuesit janë shumë më të respektuar edhe shumë më të stabilizuar në punën e tyre, pavarësisht se çfarë kanë në kokë për politikën apo se çfarë votojnë edhe çfarë flasin, është puna e tyre, se çfarë e puna jonë. Nga ana tjetër, sot rekrutimi i mësuesve është shumë meritokratik. Nuk mund të bësh dot mësues sot. Nuk kam parasysh rastet ku bëhen abuzime, ku gjithmonë kudo ka raste që janë përjashtimore, por si rregull mësues nuk bësh dot sot me rekomandim apo me mik apo me lek, sepse duhet kalosh procesin e konkursit portalit mësues për Shqipërinë, për zgjedhja shumë më e kontrolluar se çka që më parë, edhe pse ka raste siç e thash abuzimesh, për fat keq, po as nuk ka krahasim me më parë dhe edhe nga i pamje financiare. Mbështetja për mësuesit ka ardhur duke u rritur dhe prapë do rritet edhe vitin e ardhshëm, e kemi futur edhe në buxhet që mësuesit do rritet përsëri paga, sepse janë shumë të rëndësishëm për shoqërinë, janë shumë të rëndësishëm për ne. Tani, për mos e zgjatur shumë, na takon ne që ti përkthejmë në vendime dhe mekanizma këto nevoja, patjetër. Por sigurisht që vendimet për veten se cili merr vetë edhe ju, vendimet për veten i merrni vetë duke dëgjuar 100 vetë dhe duke bërë në fund si që dini vetë se kështu duhet jetë në fakt. Dhe 2-3 këtu kërkuan që ne t'ju themi që cilat janë arsyet pse duhet të qëndrojnë këtu dhe të mos ikin. Unë përësisht pozicionit
nga ku flas në këtë rast, se shpang dot, nuk kam ndryshuar mendim dhe nuk ndryshoj dhe mënyrën se si e shof këtë punë. Çdo kush është i lirë dhe është në drejtën e vet të marrë vendimin për veten e vet se çfarë do të bëj. Dhe për fat mirë nuk jetoj më si përpara 30 vjet deri përpara 30 vjetësh që nuk e kishim zgjedhjen dhe nuk e kishim këtë dilemë. Si a bënim këtë pyetje vetes sepse ishte e pamundur ta imagjinoj ajo ta bëje që thoshe unë shkollën e lartë do bëja shtetit. Nuk dilte dot as kushja shtetit, as për shkollë, as për punë, as për asgjë tjetër. Pra nuk e kemi pas këtë dilemë. Dhe në një farë mënyre e kishim mendjen të fjetur që s'ka. Kjo është rruga, një rrugë, s'ka disa rrugë. Liria i ka dilemat shumë të mba, dhe zgjedhja e lirë është një zgjedhje shumë më vështirë se sa imponimi i një zgjedhje vetëm që të vjen nga lartë, që ka të gjitha pasojat të tmerrshme për jetën e njeriu. Ndërkohë që kur njeriu është përpara dilemave, duhet bëj zgjedhjet e veta. Po me që u pyetëm këtu, unë do ta nisja nga kundërta. Nuk do thosha arsyet pse duhet hiki, po do filloja nga arsyet pse nuk duhet hiki. Cilat janë arsyet që pse nuk duhet hiki. Dhe pastaj, nëse ato nuk janë të mjaftueshme, do bëja balancën. Por një gjë është e sigurt, që në të gjitha rastet, në Shqipëri, jashtë Shqipërisë, kjo botë është atyre që guxojnë dhe është atyre që janë të vendosur. Kush guxon dhe kush është i vendosur, ja del kudo që tjetë. Kjo nuk diskutohet. Pastaj, sigurisht që bën zgjedhjet e veta në varësi se deri ku do të shkojë dhe sa lart do të ngjitet. Unë kam pasur për shkak detyrës mundësinë në më shumë se një rast të vizitoj familje shumë të varfër. Po, të varfëra në kuptimin e vërtet të fjalës. Jo si të varfrit që ankohen në iPhone dhe s'kemi bukë. Se ajo nuk është varfri. Po, të varfra, të varfra. Dhe aty kam parë dhe kam takuar fëmi me gjitha dhjeta. Nuk arroj kur një shtëpi në zonën rurale të Shkodrës, ku tre vajza mësonin me çadër, sepse kur bide shi, çetia në atë dhomën e vogël mësonin pikonte. Dhe ishin me të gjitha dhjeta. Dhe flisin anglisht. Dhe të treja vinin nga një familje që jetonte me punën e babait që kishte një karrocë dhe me atë karrocë britte gjithë fshatin rreth rrotull për të ndihmuar të tjerët që të lëviznin mall. Dhe natyrisht babai s'kishte asnjë shans që të gjente kohë dhe jo më pastaj të influenconte notat e vajzave të veta. Ato vajza dhe po ju them nuk kam parë vetëm ato, i kishin të gjitha mundësit që të toshin dhe ishin të justifikuara 1000% për të toshin ne nuk kemi kushte për të mësu, ne nuk mësojmë dot. Dhe faktikisht nuk i kishin kushte për të mësuar dhe nuk dhe kishin gjithçka në dispozicion si justifikime që mos mësonin. Mirë po, duke mësuar, ato faktikisht po rrisnin krahat
për të fluturuar nga ajo grop varfrie edhe për ta pasur ndryshe jetën e tyre, sepse ajo që di është ajo që sjell më shumë. Dhe dia të bën që të ecësh përpara, natyrisht kur ke vendosur që të ecësh në mënyrë të drejtë, jo duke kështu që përgjigja është brenda secilit. Çfarë do të qoftë që mund të dëgjosh është vetëm një nga argumentet, është vetëm një nga opinionet. Përgjigja është brenda secilit, por ama që kush ka ambicie, kush ka guxim dhe kush ka vendosmëri e arrin atë që do, pavarësisht se ku gjendet, kjo nuk diskutohet. Dhe nga ana tjetër është problem që ne vazhdojmë sot mbas 30 vjetësh që ka ndryshuar sistemi dhe ju faktikisht të gjithë keni lindur në këtë sistem, s'keni lindur në atë sistem, të kërkojmë nga shteti sikur shteti është nën, sikur shteti është bab, sikur shteti është gjithçka. Shteti ka shumë detyra sipas mundësive. Shtetet ndahen në shtete që kanë më shumë mundësi, shtete që kanë më pak mundësi etj etj, por shteti nuk e bën dot për ty atë që ti duhet bësh për veten tënde. Dhe nëse pret gjithçka nga shteti, je destinuar të mos shkosh dot aty ku do të shkosh. Dhe nëse flasim për jashtë, studentët jashtë bëjnë nga një e nga dy punë paralelisht me shkollën. Nuk është shteti që ju shkon nga mbrapa, ju gjen punën, ju gjen. Dikush tha sa të sigurt e kam unë në Shqipëri që do studioj për këtë, do gjej punë për këtë. Po ku e ke të sigurt këtë? Po të shikoni statistikat e vendeve tjera, dhe vendeve më të pasura. Sa mbarojnë për një deg dhe sa prej tyre punojnë në atë profil për cilin nga mbaruar, nuk është kërkun të 100%. Ka shumë që punojnë punë nga më të ndryshmet, ose adaptohen për të punuar në punë tjera, ashtu si kundër në vëndet tjera, mbasi mbarojnë shkollën, vazhdojnë bëjnë lloj-lloj trajnimesh, lloj-lloj kursesh, që në mënyrë që ti adaptohen tregut që ndryshon në mënyrë të vazhdueshme. Dhe mund të jesh në çdo lloj dege dhe mund ta gjesh një punë, por edhe mund të jesh detyruar që të shkosh në një punë tjetër. Djali tha, unë duhet të studioj për juridik, po duhet që shteti t'i krijojë vende pune gjithë juristëve, por nuk funksionon kështu. Nuk funksionon kështu asgjë kundi. Ndërkohë që secili prej jush dhe çdo njeri që ka një nivel edukimi të caktuar ka mundësinë që edhe me aq sa di sot të nxjerrë lek për ato shpenzime që i duhen për të vazhduar studimet, edhe me aq sa di sot. Ne e bindur që këtu shumica din anglisht. Po nuk e di ai ka shkuar dikujt nga vëmendja që të bëj kurse anglishte për fëmijë më të vegjël. Edhe ti ofroj atyre fëmijëve më të vegjël një atyre familjeve një shërbim më të lirë se sa që do t'ja ofronte një kurs privat me një për një nivel caktuar anglishte që ju jam i sigurt që shumica këtu e ka. Për shembull, po them një shembull shumë të thjeshtë. Po edhe plot gjëra të vogla që mund të bëhen duke parë nga vetja dhe duke pyet veten çfarë mund të bëj unë me kaq sa di sot që të kem lekët për të paguar qiran, jo për më shumë, se pjesën tjetër ma japin prindrit, pjesën tjetër është bursa e kështu me radhë. Pra për ato shpenzime po flas. Patjetër që gjithë secili nga ju mund të bëjë diçka më shumë. Nëse askush do në kudo në Tiranë ose në qytete ka
pleq, të vetmuar, fëmijët e cilëve janë gati të paguajnë për dikë që kujdeset për ta qoftë 4 orë. Dhe patjetër që gjithkush nga ju këtu e ka gjithë mundësinë ta bëjë këtë gjë nëse ka vullnetin për ta bërë. Dhe me radhë, nuk dua, nuk po e zgjas më shumë se është bisedë interesante në fakt, por thjesht për të thënë që duhet parë më shumë nga vetja, duhet kërkuar nga shteti patjetër ajo që ka i takon shtetit, por nuk duhet lënë vetja në dorën e shtetit. Askun, sepse ky është sistemi që kemi zgjedhur. Nuk mund të jetë dot ndryshe. Ajo që ndodh me shqiptarët, kur shkojnë jashtë, është që aty nuk ka, nuk një fjeri, as mik, as kushuri, as parti, as shoqëri, as komshi, dhe aty është gjallë vdekur të dalësh. Dhe prandaj, jashtë, niveli i suksesit shqiptarëve individualisht është jashtëzakonshëm. Dhe këtë karakteristike kanë një sër popush rreth rrugës nesh, po të shikosh. Që ku shkojnë jashtë, bëjnë sukses në çdo nivel, edhe në nivelin më të ulët, po themi, në atë punë bëjnë sukses. Si qoftë si punëtor, janë shumë herë më të mirë se sa të tjerët. Kurse këtu, me gjitha interferencat dhe me gjitha mundësit, me gjitha kapacitetet për t'i marrë gjërat në mënyrë më të lehtë. Dhe natyrisht edhe me faktin që shpeshherë ndodh që dikush që se meriton, merr diçka dhe ti që mund ta meritosh nuk e merr, atëherë krijohet gjithë kjo turbulencë. Po kjo nuk do të thotë që individi që do t'ja dali nuk ja del dot. Ti je i sigurt për këtë. Për këtë mos dyshonin për asnjë çast që kush e vendos t'ja dali dhe kush beson të vetja dhe investon të vetja, nuk diskutohet që t'ja dali. Pastaj, se cilë është zgjedhja që bën, ajo është komplet individuale, pa diskutim. Ne do bëjmë maksimumin e mundshëm që t'i adresojmë këto gjërat që janë gjëra që i dëgjojmë kudo, edhe që janë faktikisht shumë të qarta, dhe do fillojmë ta bëjmë më një herë, jo mbas. Strategjia ka një hark kohe, si çdo strategji, më të gjatë sa një vitës, sa një 4 vjeçar, por ajo që ne duam është që mos jetë një gjë thjesht e shkruar bukur, po të jetë një plan veprimi që hapa sapi zbëtohet, dhe që këto gjëra që ju thoni sot, mas një viti, mas dy vjetës, mas tre vjetës, ose mos jenë më në bised, pra tjenë të zgjidhura, ose në bised tjenë një arsye për si mund të bëhen akoma më interesante, si mund të bëhen akoma më mirë, po mos diskutojmë më mjediset e edukimit artistik, mjediset e edukimit me zejet, mjediset e aktivitetet sportive, mos diskutojmë si ato aktivitetet në nivel bashkie, aktivitetet në nivel qarku, aktivitetet në nivel kombëtar, që besoj unë do krijoj një energji shumë pozitive në jetën e nxënësve, duke ju dhe natyre mundësi që të kenë shumë të e për ndërveprim për pasionet e tyre dhe për dëshirat e tyre që lidhen me dhuntit, me talentet, me ambicjet për te i thjesht vajtjes mësim, bërjes dhe tyrave, daljes nga mësimi dhe shkurjes në shtëpi për të bërë dhe tyrat. Shumë faleminderit. A bëjmë fotografi në fund, si që është tradita, por vetëm basi ju të bëni atë që kemi për të bërë atje. Shkojnë gjitini ato targat atje, dhe pastaj bëjmë dhe një fotografi.